Nuk si ajo si mis Un botos me shkush Shpirtin e kom këtu Qori lazit Ah, qa bota ta Ulu Ulu Urgjet, keep calm, keep calm. S'është mirë. Keep calm. Lutem, mund të pyes diçka, lutem. Mi mbrëmë dhe mirë se erdhën në spitalin ton. Mi mbrëmë dhe mirë se erdhën. 1 sekondë se do ta sjell. Mi mbrëmë dhe mirë se erdhën në spitalin ton. VFLP. Më mbrëmë mirë se u gjetën. A mund t'ju bëj një pyetje, mund t'ju bëj? A ka mundësi një doktor, lutem, një mjek, sepse nuk është mirë. 1 sekondë. Një mjek, nuk është mirë. Hey! Keep calm. Një mjek se nuk është mirë. Ja sa ta marr telefon. Po. Oh, nonë! Sekond, ta marrin telefon. Një sekond, mor, një sekund. O, nonë, thot, bësh me nonën me vetë. O, qunë, qetësou, qetësou. Po. Qa kishit ju? Qa kisha unë? Një mjek se nuk është mirë. Po. Po. Alo? Alo? Po, qa alo? Po, shef. Alo? Po. Po, reglo, kësa pa, mëraj? Po. Po. Si thot? I sekund. Ja të pysi. Si pysi? Po, qetësou. Po, se mo një mjek, po se nuk është mirë, mor, po. Po, qetësou, mërë, dhe kip kalmë. Po, qa kalmë, jam kalmë, mor, jam kalmë. Nusja jo, si i mis. O, të hangër të mërë, qakaj, qakaj, qëni. Êshtë nuk është mirë, mëse di rëkë shikës. A i mirë, mërë. Oh, no, ne! Hej. A kam të vëjtë. Më fali sekund, se ka klient, ka klient. Hes për të ti përës! O zotëri, a ka mundësi isha unë për para të mërë? Keep calm, keep calm, keep calm. Po është u vdek tjetëri mërë? Po lere mos të do mere me më të avash. Keep calm, më respekt për seksin femër. Urdro, qa kishit juve? Përshëndetje. Mirë mbrëma dhe mirë se erdhën në spitalin tonë VFLP, vaj fasule, lëngë patate. Përshëndetje. Po ku është ajo goca se kam një bisedë me ato për një... Sami Drejla, iku për para një ave se po... Shumë një që pas ka iku, a ka mundë që i pak se shotri? Po po vdes tjetë i mërë! Po vdesin se ka njërë si flinë spitalin tonë. Po që flinë, po si flinë, po se shotet më burje, po vdesin! Po vdesin! Po kalm jam mërë burë, kalm jam, kalm! Po po vdes tjetëri mërë burë! Keep kalm! Po vdes tjetëri mërë! O të hongër të mërë, ja ka nisë, e si pisë! Qa gjithë që shefti? Po a ka më fitru një pak qëtësim, po deshe... Qa, më fali se konë më bëzënjush... Më vini siklet, pra... Po, zotri, qa ka e djali? Po, se ti më që të ati e unë së shumë... Oh, nëne! Oh, po jemë, po thret nënën mu, se ka këtë spitali. Po jemë nënën, që jemë shvidëm... Jemë se marë në telefon, ku është ke, 53-shi? O, zotri... Njëse, më vali se konë... Po, është mua për serios dhe imi tani? Ja, se të marë, mëse... Të lutem... Po, ajo goza se jam shqik siklet tani me ta thonë ty, po... Si me ta thonë, ka ikë për në Gjermani, për Brazil. Po pra, po, puna është të më interë... Zemre, që të sohë, ma thuj mu, qa do doj gjej që të kesh, unë jam ja, them shkull. Hape zemrën me mu. Të qiko si është puna, jam interesua për një operacion silikoni unë. Operacion qarë? Silikoni. A, më falë, për ne nuk jemi material në dërtimi, jemi spital. O, zotri tani! O, zotri pun tani! Po që të sohë Po pak si pak siklet, po pak siklet jam tani. E pak siklet jam që po e diskutoj me ty këtë gjë që s'është ajo vajzat. Lutem mund të ndimosh? Urdro, më falni një sekond. Mirë mbrëma dhe mirë se erdhe. Po vdesaj debili atje, ka mund si klutem frasësh doktorin? Qetso, keep calm, do t'a sjerëm. Do t'a regullojmë. Fundja fundit, një bje në qinë ngrijem. E, të lutem. Po, kam thuj. Të operacionin e silikonit. Me të drejtorin që kam folur me atë gocën, unë ta rregullojmë çfarë punën e çmimit. Drejtorin, ja ta marr në telefon drejtorin. Po ha. Alo. Kështu që. Po shef. Po ka ardhur njëra për kështu, silikon. Çfarë lloj është kemi na? Po, ja sa po i kthej përgjigje. Po. O, ja të pyes. Çfarë tha? Po çfarë kishit ju? Çfarë tha? Si çfarë kisha? Po prit mos do të rinj sakon. Po ka ky, po ka ky. Po prit mos se do ta sjerrojmë vetë. Do ju vdesi këtu më fal, nuk ka si gjë e keqe nuk do të ndodhi. Po ti s'pas kërës me kvarë për seksin femër. Është më besërjo dhe këj imi. Keep calm! Po kam fajo që vinë shtetë, morë sotri. Keep calm! Qa shku në privat është më mjë, morë. Jo mërë qa privat të të shtetë. Vë fële për, vaj fasule dhe këpatate. Vë fan kulo! Po jo fan të shiktu, është duke vdek tjetë, morë. Sotri i dashur, qetëso, mërë. I qetja për një ahurdo. Qetëso, mërë pas qetëso. I qetja, një ahurdo dhe qetë, i qetja. Zotri, qa tha doktori pra? Ja do pysi, ta shi më thuj qa kishin e gjë kështu të më thushu. Ne jemi spital, dhe ndërkoj që po meremi me këtë spital, ka njërë si flenë aty tani. Pa dhe kjo a imi është ma petë serios, ha? Keep calm. Operacioni imi është shumë i rëndësishëm. Asma ja ka nisë. O zotri, po ha tani? Qa kemi, qa do për me? Operacioni imi është shumë i rëndësishëm, thash. Kemi do të regullim operacioni? Po pra pak jam siklet që je ti nuk është ajo goza që kam për mua betë. Qa operacioni është, qa do të bësh? Po silikon, pra. Po qa do të bësh? O, cilo! Do me bo bythë të dha! Ka mundësi të shi! Do të bësh bythë dhe! Ka mundësi sa... E, se, jemi dhe goza me kur turba një! Ka mundësi zidha! E zidha! Ka një orë! E ti goza! Silikon, silikon! Bythë dhe bojë! Se jemi më të goza me edukat që e mua bete! Po qa me edukat të shi? Po e të qa për e këtu? Si shë me edukat që mua bete? Moj vaj, qëtëso! Qa po bete estetike e këtu? Unë ka dyrë që po diskutoj, mua më qa e këtu mua bete? Po
Hoçnet! Pa e pjesë ishte ajo, ma. Pa jo ishte përshku ke servisi Fordit. Po që shke ma beqo? Voj, dërman shpejt. Kip kalm. Qa po kalm një mërë se me lujtë e mesme se do të marrë do të hekuros. Qa kishte kjo quni? O, oh, nonë! Po ja pra kjo do nënën, qa kjo pësret nonën. Ska ti gjopjet? Qa do të kekush, qa për qa ka ardhë nona këtu, më sotri? O dha, e gjeta në rrugë, i ka rënd të fiket, i kishte rënd të fiket, tash i dhem shumë barku. O, shiko qa gjëndje është, nuk e se më do të s'ka bëjmë. Po ja ti bëj një kështu një gotu i me shesqer. Hajde me gjatë. O, djali, a e urgjenca e spitalit, vla? Po, e spitalit VFLP. E mora vesh mërë vla. Baj fasule lëng patate. E mora... Pas ma ja ka njës qetëso. Jeta është gjatë. E mora vesh mërë vla, po shko i ka të në thirë një doktor më buri dhe ose... Më lujtë e menë që mërë burë. Ja, të pysë. Qa njëri ju pas ke qenë mërë burë? Alop. Po. E, për në vizit qikë. Oke, okay, ok, ok. Po. Ja, se... Ja. Keep calm. Kujko kjo? A ishit bashkë? U shiti më dhe. Unë e recepcionist i spitalit VFLP. Vdekje fashizm dhe lej popullit. Në gjohë. Falë, ke motër? Vici fëndi në më pordi. Motër, motër, ke? Po, kam punë këtë remacioni. Më prit pak, sa të shkojtë bëj një qitë për. Oh. Avash, avash. Kam dhe mami duke la më dërija. Kip kalli. Jeta është gjatë. Shiko. O, mucho! O, mucho!